Reakimet e ndryshme në përjetet sociale kanë gjallur slogani i ri i BDI-s për fushatën parazgjedhore koha për kryeministër shqiptar. Nga ata satirike, deri në analizat të detajuara për qeverisjen 18 vjeçare të BDI-s, kanë vërshuar platformat e ndryshme online, ku vërret një dozë e madhe e revoltës e qytetarëve, gazetarëve, analistëve dhe ekspertëve të fushave të ndryshme në të shumë të në reagimeve. Deklarata e fundit e Ali Ahmetit të rajtojt me ironi, duke cilësuar të njëtën si ide cinike dhe satirike, ndërsa shumë të tjere shohin si tentim për të mashtruar dhe manipuluar elektoratin shqiptar me retorik folkloriste. Ndërko, disa nga reagimet i kujtojnë bëdejiz dhe Ahmetit se dhe në të kaluanën ka pasur deklarata bombastike, por që kanë përfunduar në hares ose kanë dodhur e kundërta. Në mesin e reagimeve ka edhe nga ata që i kujtojnë Ahmetit se shqiptarët kanë probleme nga më jetiket dhe më banalet. Analisti Besim Nebiu ka ironizuar duke pyetur nëse Kryeministri do të ndërtoj kufirin e lojanit. Një premtim ky që po përsëritet më shumë se 10 vite dhe në disa fushata para zjedhore nga funksionarët e BDI-së. Analisti tjetër Iljasa Saliu ka potencuar faktin se Kryeministri nuk mi afton të jetë vetëm shqiptar dhe vetëm simbolik duke dhanë shembuj të kryeministrave Shqiptar në rajon, por që nuk kanë siel dobi për Shqiptarët. Edhe hoti është kryeminister Shqiptar, edhe shumë funksionar Shqiptar ishin Shqiptar, por nuk arritën as një shkall t'ingrisin Shqiptarët. Prandaj edhe nëse ndodh të kemi kryeminister Shqiptar në Macedoni, për posa në simbolike nuk paratjet ndonjëta arritur për tunën vizuar, ka shkruar saliu. Kenan Aliu propozimin e Ahmetit dhe sloganin para zgjedhor të BDI se ka cilësuar si lozje politike me top të shpuar. Sot, Zotri Ali Ahmeti, me rastin e përvjetorit të partis, andarsi sësa ju servoj topin e shpuar për të lozun në fushën për plot me thera që e mbolën plot të të vite, ndërka që topin e artë e mban në mesin e lojtarëve të ti lojale të dëgjueshëm. Për derisa, antarësia e denjë të kuptoj këtë, shumë kush për e tyre i pavetdishëm për këtë mashtrim gjatë ko, do të mbaj hashtagun për kryeministrin si për presidentin konsensual, ka shkruar Aliu. Duke rikujtuar rëndësin e vlerave të individit dhe kuadrove, që mund të pretendonin për postin e kryeministrit, Zekiria Alimi ka shkruar shkurt në Facebook, nëse Musa Gjaferi mund të ishte kryeministri i parë Shqiptar. Ministri i parë i financave, Gjevdet Hajredini, propozimin e quan retorik të vrasht propagandistike dhe kujton që vjen në një kohë ku shqiptarët i jetojnë me pasoja dramatike nga qeverisja Ali Ahmetit. Në vend që sot të fletë për pasoja dramatike për jetën dhe shëndetin e qytetarave nga përhapja e pandemis, Ali Ahmeti pa fije turpi paracitet me retorik të vrasht të propagandës partijake para zgjedore, se gjoja paska ardhë koha për krye shqiptar, ka shkruar Hajredini. Edhe shumë reagimit të tjera në rjetet sociale kanë pasur për mbajtjet të njashme. Në disa për tyre, lansimi i kësa ideje në fushat parazjedhone është cilsuar si në nëshmimi inteligencës e shqiptareve, duke i kujtuar BDI-së, se për 18 vjetë që nga themelimi dhe 16 vite në qeveri, ka pasur disa her mundësi të realizoj ide të këtila, trumbetuar në fushat elektorale.